İlir. Kuyu mu yedir? Çeçe kuyu mu yedir? Yedir. Anır, iyi yok ahi. Dili mal nasıl olsun? Çüşünü, öyle mi? Yerine. Yena te fidani işte yan bey. Mi dispeyiz. Fidani işte yan piçü te etit pas minun ta omet. Ko kani loge perfekte. E kena një shpi në shqipje. Që posh darash, da? Që kjo është pjesa u borit. Shpia është e marume në 3 ore gjysmet. I ka 500 metra katror, me një super shmim, le që shmim i mirë. Po dhe vese keni ka ishi donin që tu Ramadan Krasniqin, tu i prus mobiljet e reja mi shtin shpe, doni dhe ljuk në live ati. Peja i me në në kanoj. Hajde dhe. Vedi, një teras, dy terasa, tri terasa, dhe mon tri nivele. Shpia i ka 500 metra katror, me gjithë për drum, 3 ore gjysë o barë. Edhe mra pa ka o barë. Vedi. Që edhe pjesa u borrit mbrapa shpis, edhe për para shpis, tash këna me ime palë shpi mrena, shmimi me të apja këpallëzojmë qëtash, apja vlojmë... Kallëzje se kanë qërë. Hajde, hajde mire ki. Shmimi është 160.000 euro, diskutuat shumë pak, ma 160.000 euro, 500 metra katror, logaritë është një lapsin sopë 1 metra katror. Në pej, midis pejes, në fidan ishte. Hajde. Tash jena mrena hymjes shpis, që kjo është pjesa koridorit, qëtu është pëdrumi, saloni me kuzhinë, normal që shpia ka nevojë për renovim ose për mobilim. Terasa, saloni me kuzhinë, goma e xhumit, me thënë, tamam goma e xhumit këto. E ka edhe një banjo fati i parë, do merr këtu për 1, 2, 3 dhoma xhumi, poshtë sallon e kuzhinë, banjo. Pastaj kena me vazhdu me metin në katin e dytë. Hajde me tjetë, ja? Si saun, që në mishë përpëshejnë, hajde, vetë. Jena katin e dytë, edhe këtu 1, 2, 3, o me 4 loma gjumë, i këpër në lopë, në kodin e dytë, e balje. Terasa tjetë, 2 loma gjumë, loma tjetër 3, komplet shka përshin e që për fokusën meti, shqitë të qështë të qësha, edhe këtu një dhome me garderove pive, pasaj do të vazhdojmë në katin e tretë, katin e kore bëj pak renovim, do të të merë në u mesi edhe a mo javlini dhe 500 metra ka të është 160.000 euro me edhe kjo pjesa dhe të të e shpis ku e për fokusën meti këtu terasa doni të knu shpia të lullzu pronari i ri, logja qetë smija kojshin bilbyllat nëjshin e kena 500 metra ka të rrë një shpi me 3 ori e gjysë qmimi 160.000 euro në pejnë në lagjën fidanishte. Hedim e të një fokus qëtu. Këtu, po mujta njeri me nëzirë salonin, ose qëtu, këtu kemi dhomë, edhe të këpjesa tjetër, komplet, me qasje edhe pomje të deti. 045-209-202, 043-808-848, në fidanishte, mujna muzatet, e bëni për hajrë, për dokumentacion përkthejt me njerë pa asë një diskutim. Shpia është me gjitha dokumentet në regull. Ja po fëqivesh hojden se 500 metra katëror me 3 ore e gjys, 160.000 euro. Shmimi është ti, ashtë ju shumë e ta. O, është një ropë. Shqitët me pare ju në drim. Respekt, falimderit gjithë shqiptarve, pej, Prishtin, ku dhe që janë, e që na respektojnë në këtë Kosovë, Shqipni, Macedoni, Malzi. Falimderit për bashkëpunimin. Ju pret, me e te i liri. Shqiemi.